ajo zonja që është ulur... Denoncimet e dhunës brenda familjes për vitin 2016 njohin shifra të larta. Vetëm në vitin që lan pas janë denoncuar raste të dhunës në familje, ku viktima e dhunës i përket seksit mashkull janë 900 raste. Prej tyre vetëm 20 kanë qenë gratë që kanë ushtruar dhunë ndaj bashkëshortëve të tyre. Pjesa tjetër ka qenë dhuna brenda familjes ku babai rrej djalin apo vllai vëllain e kështu me radhë. Ndërsa gratë të dhunuara dhe që kanë denoncuar dhunën janë 4200 raste, ku mes tyre 18 kanë humbur jetën për shkak të dhunës së ushtruar. Enrida Blaca, juriste pranë linjës së Këshillimit të Grave dhe Vajzave për RPTV, është prehur se rastet e dhunës që regjistrohen nëpërmjet telefonit e kalojnë shifrën e 7000 rasteve në vit. Rasti kur përfshihen burrat apo ato raste që diskutohet sot, në fakt janë raste që adresojnë dhunën midis familjarëve, meshkuj le të themi, babai me djalin apo e kundërta, kushërinj etj. Dhe problematika që haset është mund të adresohet nga punonjësit lizbatus si dhunë në familje. Por jo në të gjitha rastet bëhet fjalë për dhunë nga bashkëshortja ndaj bashkëshortit. Këtë duhet ta sqarojmë. Këto janë raste shumë të ralla që nuk kalojnë më shumë se 20 në nivel kombëtar dhe në nivel vjetor. Ndërkohë po sot vetë ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis Blendi Klosi u shpreh se pakti i mirëqenies sociale ka në fokus rikthimin në jetën normale të mbijetuarave të dhunës. Deklarata u bën aktivitetin e publikimit të standardeve për trajtimin e çështjeve të dhunës, si dhe linjës së Këshillimit 116 dhe 117. Do të kemi një besim më të madh të qytetarët që këtu ka një këshillim të sinqertë dhe ka një strukturë, ka një sistem i cili merr në mbrojtje. Dhe në atë rast kemi parë që realisht ka disa institucione, ka një linjë shtete qendror dhe lokal, së bashku me shoqërinë civile, ku mund trajtohen rastet e dhunës, mund marrin këshillimin e dur. Numri i telefonit pa pagesë për të denoncuar dhunën, si dhe për të marrë këshillat për referim institucional janë 116 dhe 117. Tashmë, këta numra janë në dispozicion 24 orë.